fushën. Jon, si ke parë ti formacionet që ka hedhur në fushën e Blerë Silvinjo, mungesa e brojës në ndeshjen e dytë, zëvendësimi, mënyra se si ai vendosi mbrojtjen pra Strakoshën, si e ke parë? Po në përgjithësi unë besoj që këto matje ti ka bërë në ato dy ndeshjet miqësore para prake, do të cilin formacion do të ketë në kampionatin evropian ose me ata lojtarë që do të bazo. Të gjithë e dim cilësitë e brojës, por në anën tjetër sa herë në lidhje me kolegët të tjerë që kanë pasur këtu në Euronews, kemi diskutuar punën e brojës, e dim cilësitë e tij, cilësitën, por që e dim se ka pasur një sezon shumë të vështirë rikthej nga lëndimi e pastaj nuk arrit të kapte atë formën e dëshiruar. Besoj që ato zëvendësime që janë bërë në disa raste unë pajtohem edhe me shokun tim Birjen, i cili tha që ndoshta në disa momente treneri nuk arrin të besoj e kalojnë edhe atë emocionet e lojës të reagojnë në momentet e duara. Mendoj se ndoshta disa zëvendësime janë dashur të bëhen më herët, sidomos në fazën ofanzive, për shembull ndaj Spanjës, kur nuk ishim më se çfarë të humbim, pse jo të mos provohet edhe ndonjë skem tjetër ose ndonjë dekor. Për shembull mendoj që ka qenë diçka e mirë futja e Medon Berishës për të marrë përvojë për kompeticionet tjera, kështu që tek portierat unë besoj që Birja është më kompetenti për të kuar që ka qenë pika më e dobët tani, pse nuk është se kanë ndikuar shumë portierët ose portierë në këtë rast Strakosha në golat e busuar, sepse kanë qenë golat them të pambrojtshëm ata që i kemi pranuar. Kështu që tek portierat, duke folur për atë minutazhin që kanë pasur, kanë qenë edhe Etret Berisha por edhe Strakosha ata që nuk është se kanë pasur shumë minuta tek ekipet e tyre. Në anën tjetër mendoj që pjesa ofanzive ka treguar atë të veten, do thotë besimin e dhënë nga treneri me ato mundësi sa janë dhënë. Janë munduar të shfrytëzojnë në maksimum për ta kryer punën e tyre, por edhe për bërë gola, por që ja kundërshtarët e fortë nuk është se na kanë dhënë edhe shumë mundësi për të krijuar, por edhe për të shënuar. Por mendoj që në përgjithësi në totalin, kur e rikujtoj tash pak më qetë dhe jo me emocione, sepse siç e tha edhe Virja, ne te kjo pjesa shqiptare dhe Ballkanit kemi qef shumë do thotë të poshtëm edhe Brazilin edhe Argentinën edhe kampionët e botës, por duhet të parë shtruar dhe tash kur të analizujmë, besoj që ky ka qenë maksimumi definitivisht me kundërshtarët që kemi pasur. Përkundër që dhe ata mendoj se nuk janë në formën e vend të mirë, po këtu hynë në lojë përvoja e tyre në këto gara, sepse ne jemi vetëm për herë të dytë në kampionat evropian dhe këtë që vetëm dy, në fakt tre lojtarë kanë qenë pjesë e 2016-ës dhe janë tash kanë qenë në fakt në Euro 2024 dhe kjo besoj që është një fakt shumë i fortë për këtë rezultatë që i pa. I kja për largimi Silvinjos, nëse do të ndodhë, do dëmtonte kombëtaren tonë me këtë rezultat që ku për 7 muaj stërvitje me një lider, me një drejtues të rinj, kapëm Europianin, prekëm fushën e Blerët në Gjermani. Shiko, i ka të dy anët e medaljes, Alva, pa tjetër që edhe ndikon sepse i ka krijuar një lloj grupi, një lloj atmosferi, njeh shumë mirë edhe lojtarët, njeh shumë mirë çdo detaj të sportistëve, njeh edhe filozofinë e lojës të ekipit pak a shumë. Nga ana tjetër unë mendoj që nëse dhe Silvinjo nuk mund ta ngrejë dot më marshin, siç e themi gjën sportive, maksimum një trajner i ri nëse do vi, gjithmonë unë mendoj që tani nuk kemi më nevojë për trajnerat me pak emër, besoj se duhet të sakrifikojmë pak më shumë për ta një trajner goxha me eksperiencë, sepse grupin e kemi, lojtarët e kemi dhe patjetër që mund të marrim frutet akoma më shumë. Kështu që mund ta ketë edhe anën tjetër medalje që mund të vinë trajner me që mund t'japim një frym tre dhe mund të ecim akoma më shumë, po gjithmonë unë mendoj që ky ndryrim i trajnerave kaq shpesh unë mendoj që krijon probleme në aspektin sportiv, sepse ndryshon filozofi, ndryshon ideja e futbollit dhe pastaj fillon do të bësh diçka nga e para. Po unë mendoj dhe uroj, shpresoj shumë që mos të jetë kjo ngërçje e Silvinjos, të vazhdoj të paktën edhe për një dy vjeçar tjetër, pse jo. Edhe i duhet kombëtares? Po patjetër, unë mendoj se i duhet sepse siç e nisën fillim, domethënë ka nisi punë nga zero dhe ka çuar deri në këtë pikë. Brenda një harku kohë shumë të shkurtër. Siç thonë tërësi që gjithë ato pikat që i prek ai ka i din shumë mirë një çdo detaj çdo gjë. Besoj vetëm gjë që të ndryshojnë marshin e mentalitetit vetaj si trajner,
për të na dhënë jap akoma më shumë, të shkojmë deri kualifikimi edhe e shkuar në grup edhe ta ndryshojmë këtë. Po të shikojmë për shembull Gjorgjia. Ishte një nga ekipet më ekipi fundit në gjithmonë në letër Alba Flitit që në renditje. Aman bërë një futboll jashtëzakonisht sepse ka një trajner si Vili Sanjol që është goxha i përgatitur dhe goxha trajnje me mentalitet gjerman dhe që ja ka shkrir ekipës këtë gjë dhe mori frutet e veta, shkoj, kaloj grupin. Në, kjo gjëna duhet e ke Silvinjë të punoj dhe i vetë, të rritë ta rrisi vetën në nivel që ta ndryshoj të apin e madhe dhe i për ekipin tonë, besoj se do ishte një gjë mirë, sepse shiko si është kjo puna. Silvinjë ndimon ekipin ndimon Silvinjën. Është ndërsjellës. Po patjetër, nëse do ecin të dyja atë bashk, besoj se edhe mund të shkojmë akoma. Një detaj të fundit sa i përket deklaratës së Adrian Zëbëbaj, të Adrian Ismaili, dhe pastaj do të flasim për ndeshjen e sotme, ku sigurisht dua opinionin e Jonit, meqense luan në Zvicra dhe janë dy lojtarë të Shqipërisë atje, shqiptarë atje. Shiko, për këtë pjesën e deklaratës së realisht unë mendoj edhe duke qenë sportist vet, mendoj se duhet çmangen patjetër. Duhet çmangen sidomos nga prindit sepse të vish në një pikë që ti të thuash që e kanë trajtuar çunin apo çunin i kanë prerë një ëndër, unë mendoj se realisht shumë e tepër sepse kemi shumë shembull Alba si Ter Stegen i Gjermanisë, një nga portierët më të mëdhej në botë, ka nga 2016 deri në 2024 akoma nuk ka luajtur asnjë minutë në një nga ato kompeticionet e mëdha. Akoma apo aman është grumulluar sepse ti po grumullohesh për shtetin. Se i bie që pastaj nuk luajti Ismaili Mundali, babai i Kumbullës, edhe thot as djalim nuk luajti. Domthon kur vjen puna ke ekipi kombëtar realisht nuk është tradhti sepse nuk luajti. Tradhti është po mos dvish në ekipin kombëtar. Qofse je aty brenda për mua ke arritur misionin tënd dhe sepse ishin ka pas dhe lojtar që janë grumbulluar po. Po, ka pas dhe lojtar që nuk janë grumbulluar, që kanë dhënë goxha siç e kalleshi dhe Uzoni, edhe prap nuk kanë bërë të deklarata në publik. Unë mendoj që këto gjëra do të çmangen njëri mirë, sidomos edhe nga sportistë për të ndaluar prindet e vet për të bërë këto deklarata sepse kur bie. Pasi ka qenë një moment emocioni pa kontrolluar. Ja të marr pak mendimin e Jonit. E ka dëmtuar imazhin e djalit të tij sa i përket kësaj kombëtarje, këtij europiani, deklarata kontradiktore ose deklarata shumë emotive e babait Ismailit? Unë mendoj që është pas pak profesionale që prindi në këtë rast përzihet një parforme në këto gjëra kur nuk ka qenë vetë brenda. Unë do gjithçka të marr informacione nga djali i tij në këtë rast, por jo të deklaroj në këtë mënyrë sepse mund ta dëmtoj edhe në të ardhmen për grumbullimet e tjera, por mbas edhe në ekip sepse unë besoj që këto gjëra shikojnë jashtëzakonisht shumë tek klubet profesionale, kuptoj që Ismaili luan në Serie A dhe lojtarët mund në fakt klubet edhe për shtatë nga gjerët cilët mund të bëjnë oferta, i shikojnë deri në detaje këto gjëra dhe këto probleme cilat ngritën, dhe më thonë, kjo deklaratë në bëse që ngritën një problem të brendshëm, si që përmendit, pra, ku mund këtë reagime edhe të prindve të tjera, apo njerëzve cilë nuk janë të implikuar në kombëtarën ku që zështë që mendoj që edhe lojtarët në klubet profesionale të mirën personalisht me prindve të tyre që të kujtesen mos të ndodhin gjërat të tila, mund kemi shembuj që ndodhin edhe në kombëtarët e huaja, për e tim se si regulohen këtë gjëra, pra asë që natyrisht nuk miren asë për basë, sepse si që tha dhe birja unë të dhe që misionin Ismaili e ka rritë këtë pjesë të kombëtarës, unë e kuptoj që ka zhvillu pjesën më të matë të ndeshjeve, por besoj që zgjidhjet nëse njëri i tim treneri sepse nuk ka pasur asë edhe një parashikje në kombëtarën Kuqezi. E kujtoj pikërisht kapitenin Gjimshiti cili në titën e kaluar të kualifikimit të kombëtarës luajti të gjitha ndeshjet, por që nuk shkoj në kampionatin evropian dhe ja tash ku është kapiteni i kombëtarës Kuqezi, nuk është dëgjuar madje asë edhe një fjallë dhe asë një deklaratë e Gjimshitit për këtë punë, ka punuar fort, ka vazhduar dhe që tash është kapiten tashmë dhe ka fituar Europa Ligën, se kështu do të marrë shembull edhe lojtarët tjerë, por në këtë rast nuk mund do shtatë të fajse edhe shumë në këtë rast lojtarën, sepse nuk është se mund të akontrolle e temi një farfurën e të një është atë të bashkë të diskutaj dhe
të ketë pjesë të mënyrës së si paraqitet përmendur. Jon, me qënë se tashme mbyllëm çështjen e kombëtarës tonë dhe ëndrrën kujdesin evropian, sonte janë dy ndeshje, Zvicër, Itali dhe Gjermani, Danimark. Dua më shumë opinionin tënd për Zvicër, Itali. Si janë pritshmërit, sigurisht tifozeria besoj që mendohet dhe mund të bëjmë një parashikim? Apo do të jetë një ndeshje sigurisht shumë interesante duke pasur si parashikim Zvicra në anën tjetër që Italia do të në fazë disi qalën dhe shkën me hapat në nga dalëshën, pra e pamë se barazojnë në minutat e fundit ndaj Kroacisë për të marrë pikë, cila e qënë të pastaj nga vend në fazën e 16-vjeçës. Në Svitën dhe Zvicrës, të pëse që të ndryshë dhe të parashitët Italiat, pak në ashtë të shohë, teksa japë një nuansë në aspektin sportiv Italisë duke ditur që ka shumë eksperiencë në këto kompeticione. Por që edhe Zvicra mendoj që nuk do tjetë pe fasi në rase do të kalon të tutje, sepse në aspektin e kombëtarës mendoj që Zvicra është një prekëtarëve që ka përparuar jashtëzakonisht shumë në këto vitet e fundit, duke marë për bazë që kampionatet së stranë në kështë të tjetë. Një parashikim dhe bëm? Gjime një për Italinë, edhe pëse shumë është tirë për me... Jo, këtë se prisja. Janë dy lojtarë të Kosovës atje? Janë tre shqiptarë, për gjithë si në aspektin e sportet duhet të regua realist. Unë të gjitha ndeshjet... Oke, me dhe qasje në tëndë opinionin tëndë si gazetarë, tani duhet si tifos. E, si tifos... Dë një për Zvicrën. Dhe t'jemi për Zvicrën, pa tjetër. Oke, ndërko, Kadrim, si pritët që tjetë rezultati Zvicër, Italijet dhe në base do s'ke dhe vëmëndin më të madhe, ndërko, Gjermani, Danimark, po ashtu me një interes shumë të madhe, se përket tifozërisë dhe fazës e grupeve. Shiko, si rezultat nuk mund t'a prekim që t'a shqitë, sepse pa tjetë janë dy ekipe që realisht, shiko, Alba, vinë me këtë fazën që janë ekipe të ndeshen, dhe me një ndeshe dhe ti mund t'i kesh e ka kompeticione, nuk është majhe pjesë që mund t'kapësht dhe pikët, e mund t'a janë shumë të matur, bënë gjithë dhe gjithë, kalkuluar shumë mirë, dhe me nuk dali nga i kuadrati që trajnjeri jetë. Pa të dhe që është një ndeshe shumë e fort, janë dy ekipet, për mendimin tim Zvicra venë me një anë pozitive më gogja më të mirë, që dhe me futbol që ndërënkuan kundër Gjermanisë, realisht janë një kocke fort, kurse Italia erë në me atë gojë në minutët e fundit që mendoj që ana psikologjike nuk është në atë nivellin e durë, po shiko, Italia është, pa tjetë ngellet Italia dhe në këto loj nivellë është, dhe mos ku vinë këto ndeshet që me eliminim direkt janë gogja të këtjet dhe gogja strikt në dëtyre që e pra njerë. Unë mendoj që është ndeshet që i ka të tre rezultatet e prish me brënda, po ta marë si dhe me ashtu si i kam parë dhe dy ekipet, unë mendoj që mund shkete dret barazimit me një shtesus me penaltisit, do janë të dy ekipet kujdesur. Zvica luan një futbol jashtëzakonisht shumë të organizuar në mbrojtje, po ashtu dhe Italia që me sfushën e ka pike më të fort vetën, pika më e dobët që qalon pak është tresha e sumni, dhe mendoj që pjesa më e madhe që do përplasit dhe janë dy me sfushat dhe pa tjetë dy krahët e Zvicrës Italisë, dhe mendoj mund tjetë një ndeshje shumë, më ndeshje shau që kush mund nga boj për shumë për momenti mund të atë shrydzoj dhe të shënoj, po besoj që mund tjetë rezultat që mund të shkoj rreth drejt barazimit dhe me shtesës e me penalti. Sa për Gjermani, Danimark, Gjermania e ka të regua shumë mirë, e ka ngrejtë nivirin e vetë nga vendi 5 që ishte në fjidhim, shkoj në vend parë për të fituar këtë trofeon e këti vitit. Mendoj që në letër Gjermania pa tjetë është më pretendente për ta fituar ndeshjen, po shiko, Danimarka është një nga to ekipe që realisht do t'i api pun ekipet Gjerman, sepse është një ekip i fort në anën fizike, kurse Gjermania bën një futbol të shpet në këto vitet e fundit, edhe në qofë se të përplaset forca dhe futbol të shpet, pati dhe që ka probleme në mes, sepse do mundohen sa më shumë t'i ndalojnë dhe mos të krenë shumë mundësi për qarkulluar topin Gjermanët. Shku që mendoj, edhe ajo ndeshe në letër është ekipi Gjerman më i favorizuar, për nuk për ty, me qënë se Kadriun e kam shumë shpesh në studio dhe e pyes her pas her e saj për ketë pritshmërive dhe kush mund të fitoj Europianit. Për ty, kush është kampion Europe në këtë edicion? Me atë sa kam parë, për flasim dhe në fazën e grupeve, mendoj që Spania është një prekëmtarëve që ka tërgu futbolin matë mirë, edhe është si konkurentë në kryetuar anë pëse analizat e shumë të adhe ko parashikimet me përqindje se kush mund pëtë kampion po ndryshojnë rrjedhëmisht prej performancës kombëtarëve, kështu që në shohë si Spanjën që mund të jetë kandidati kryesor, dhe përkundër
që Franca nuk është se ka tregu shumë, më ndoj që Franca të shkoj kogja lartë, po s'po thëmë që mund të bëtë kampion. Por Spanjën është që mund tjetë favoriti kryesur së bashku me Gjermanin për fituar Euro 2024. Jon, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit shumë për ti. Faleminderit këtë drejtë që ishe me ne. Ndërkohë do të shkëputemi për pak momente për të rikthyer sërish në studio, ku do të flasim për shëndetin publik dhe temperaturat.